Mirëmëngjes, Fiona, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Ke bërë histori, Fiona, dje? Kur ndodhi? Pardje. Se dje u postua. Histori bëjnë ata që rrinë me këmbë tokë. Fiona bën çmenduri. Po pra, këtë më di. Unë bëj çmenduri historike. Të më martohesh me Fionën, për shembull, në një situatë hipotetike. Nata e parë e martesës, ku e ke gruan tavan? Po jo, se nuk ka ku kapët. Po pra. Prapë martesa ti më jeri po çu gjeti mua me këtë. Në fakt në Shqipëri ndodh për herë të parë që një akrobate jep spektakël në 450 metra lartësi në parashut i hedhur nga mali i Shushicës. Shashicës. Se Shushicë është në Kukës. Po, nga trova me Ka dhe në Elbasan. Ka dhe në Elbasan? Pa tjetër. Po, Fiona, nga Shashica në ti the që Vlar. do ikësh në Itali, do ta bësh atje. Tirana re, të Shushica. Sa Shashica ka, sa Shushica ka. Me qënë si ka, dhe më thëmë, Fiona vetëm një është. Po. Po. Shumë e bukur. Po Fiona, po planet ishin për në Itali. Po, Se ta kam prishun. ti ma ke prish. Jo se ma ke prish, ma ke regullua në kel. Ma regullua, shiko Nuk ta unë. mori kush përsi për këto, apo jo? Kështu ishin E mori fjalët. pra Alketi me Gjonin, kështu që e morën për Do më sipër. dhe ishte Gjoni në... Parashut, Në po. parashut, po, pra. Gjoni ishte në parashut, nuk është sot se pati një fat keqësi dhe më vjen shumë keq që jam fatës edhe ai ka punë shumë të madhe te kjo gjëja që unë kam bërë. Po nuk vajta në Itali e branë në Shqipëri, pëse duhet t'ikja në Itali? Ja, po ndjekim pame tani. Me këta si janë mirë të dy, me thënë drejtën. Ka i gjë që nuk shkon, dhe më thënë se Gjoni nuk është mirë shumë përgjësi. Dhe më thënë edhe tek babaj, e kështu me randë. Po. Sa të gëzuar janë. Po idhen pa nga mali e kështu me radhë. Ma ishim shumë të... Ishim shumë mirë atë ditë. E postoi kryeministri mbrëm. Jo, ja dhe një premtim i mbajtur nga rilindja koleg, dhe më. E postoi kryeministri mbrëm dhe me sa duket... Alketi nuk e di, një shfara, man. Aty kam qenë në të Ky vojtë është të momenti qaj. që jeni ullur. Po, edhe kam qenë të Pa momentin pa u quar dhe Momentin kur u qua. Pa momentin pa u quar dhe momentin kur ram. Është pak e rëndë për të... Po, qëlloj një moment se shikon kam pasur sikletin më të madh, sepse unë jam mësuar që në përura, normalisht unë kam ekipin e Rock Tiranës, alpinistët që kujdesen për mua. Ama, kësë është një, nuk ka... O zot, O Fiona, jam në... mbaroj fjalin tënde dhe pastaj na jep shpjegimet. E po e humba, unë tani kur... Nuk ishe ekipin që ke gjithmonë me vete. Edhe të bëja çdo gjë vetë, po unë jam mësuar një çik që më motivonin aty poshtë, kur unë dila poshtë turës, më thonin Fiona, ti do e bësh, ti do ja dalësh, mos e vrit mendjen, dhe normalisht aty ishte puna në dorën Do ta e regjistroj Fionës. unë, E kisha nevojë për ekipin. Për ekipin. Por ekipin e kisha, se Që është normalisht kur do jetë gjithë beqare, se lidhjet. po të kishe burr, Jo, nuk ka të bëjë fare ajo. Tani, sa kohë tu desh përgatitja apo ishe pa pro fare? Jo, shumë. Normalisht, Gjoni, ne mbajtëm parashutën tek palestra alpinizmit edhe është marrë me të gjithë gjë në Elion Çikopano, që ka vendosur litarët në përmasat e dura që unë të mos anoj tek parashuta dhe mos të jem keq kur varem poshtë. Ka qenë llogaritur e gjitha. Po, është të marrë Elioni, Iri pastaj më ka trajnuar për pjesën zysha, që merret me alpinizm, më ka mësuar se si të vendos lidhje, gjërat më kupton, më motivonte, shumë gjëra. Është bërë një punë shumë e madhe që nuk ta përshkruaj dot në fjalë se sa angari realisht ka pasur për ne për të arritur këtë rezultate. Shumë. Era, e kam ndjerë ndikimin e erës si mos të them në performancat të tjera, normalisht është presion tjetër për mua, për të mësoa. Ndjej, the. Po, ndjej. Ti 22 kilogrami, apo jo dhe më? Po nuk jam 22 kilogrami, jam 52. Po kam muskoj. Po koleg, sa kilogram është pesy? 51.5. Okej, pse shtove gjys kile? Po më falne. Fiona, po nëse do ndosë një gabim jo ti, ku do të çonte? Shiko, unë e kisha ndarë mendjen për të vdekurat. Që t'jemi të sinqert, unë atë ditë e kisha ndarë mendjen që unë do dilja poshtë parashutës, do t'a bëja. Kisha shumë besim tek mënyra se si mua më kanë trajnuar njerëzit e mi të ekipit, unë nuk kam dështuar asnjëherë me ato, dhe nuk prisja që të dështoja këtu.
Normalisht, duke njohur dhe veten time, nuk kisha se si të gaboja, aty përqendrimi im ka qenë 100%. Pilotin kisha pilotin e dur, kështu që e vetmja gjë që mua më duhet të bëja ishte të isha e qetë. Pas se të dita në fluturim, i thash Gjonit, në të zbrisja poshtë, i thash Gjonit, thash në rujt zoti, edhe tak, rëshkita për se dilës dola poshtë. Tani, si arriti Gjoni që të mbaj një kodë, se shoh që nuk është se keni humbur kodë gjatë performancës, apo keni qëndruar në të njëjtën lartësi? Si kodë. Kodë për lartësi. Atëherë, ne mos gaboj 600-650 metra është shashica. Unë kam filluar, do më thënë që kam dalur poshtë, ka qenë diku tek 450 metra, edhe Gjoni e ka manovru tani të mpyt mu për këtë punën, po nuk ditë të përgjigje se i afroshi tokës detit juve, apo pra binit ndërkohë, apo qëndroje në të njëjtin nivel? Kishte shumë erë, vita vetë, po se për të parashutës e s'marrë veshë. Jo, qërë ndjeve ti, qërë përjetoj trupi ytë? Kisha presion shumë të madha, ajo ishte prova e parë dhe normalisht unë kam bërë 5-6 element akrobatik, sepse synimi im nuk është që të rri tek rrethi duke bërë spërkatën dhe ushtrimet të tjera, por që të varem nga dhëmbët. Dhe normalisht era më ndikon shumë. Dhe më thënë, unë e ndjeja presionin tek muskujt e mi të kraut, trupit. Unë kur fjeta gjumë darë, isha vdek. Kush ka qenë më shumë në merak nga performanca jote, dentistja apo Alba 2000? Kush është Alba 2000 ora? Shpia e funerajit. Po, ti vetë te. Qa thot, ma? Frikse dhe dentistja ka mos më dilë në kështu Jo, gjëra. absolutisht. Jo. Sepse ti ke thënë një gjë që nuk e bën më këtë që bëre, herës tjetër do ta bësh me 2 litar, me 2 lidhje. Jo, unë edhe këtë që bëra, po ta shikoni në video, unë ripin e sigurisë e kam lënë të lirë. Por shqiptarëve nuk ju gjetë mendja, kur e bën me masa sigurie, thonë e bënim me rip. Kur unë them do ta bëj pa rip, thonë, kjo që ka qmen fare, do ta bëj pa rip. Tani, ma thoni e qikë zoni që unë të bëj më rrëma. Lëri shqiptarët punë vetjer. Unë për shembull që vuaj nga këto lartësit, kam i shokun tim i cili ka shtëpinë kat 13. Herë kam dalë vetëm te balkoni i tij. Momenti që dola, thoya pse. Ti nuk është se thunë herë aty kur je aty lart, pse, domethënë ç'mu desh? Nuk e di, jo. Te kjo këtu nuk kisha nërmat... Po pse mi motor? Po nuk kisha arsye të thoja pse, sepse isha me njerëzit e dur kravetës dhe dje që kjo gjëja do merte rrugën që duaj. E, kupto. Edhe, ti pa ta them, enke. Kisha siklet, se momentin që kur të bëni muljen, unë ulem për para Gjonit. Kisha amës visje këmën? Jo, kisha amës visja Gjonin. A, Gjon. Jo këmbë. Sepse po të bia una, do bindë dhe ai, dhe normalisht është qështja jemi, qështja imazhit, pastaj dhe... Po, je ullë but, apo jo? Si, m'ka ullur but, po unë rëzova një qikë. Normal që do rëzova. Edhe jam që direkt të vrapu, se Tani pse je duke qara tjetër? Nga emocioni, nga emocioni, se ti se di se që kam hequr unë për të po këtë performancë. A, s'dua fare të di. Sa zgjatje gjitha, Fiona? Nuk më punon mirë truri, nuk e mbaj. Nuk e llogarit dot. Por ti kur ta bësh prapë, se ky ishte test, apo jo? A ke në mendjen tënde një kohë të përcaktuar, sa do të zgjasë, dhe cilat janë synimet? Po pretendon rekordin Guinness? Po, jo, po e pretendojmë në për atë po punojmë. Dhe me thënë mua, si gjë më është pranuar, është diçka që nuk është bërë akoma dhe prandaj jemi futur forca të gjithë si grup që ta realizojmë. Si të pia sa roba. Sa ke menduar ta bësh ti performancë? Pra sa do të zgjasë? Ne këtu jemi në fluturim tandem dysh, pra që dalim nga maja për të zbritur poshtë në Vlorë. Që ke shnoshi qikë? Po pse më nërpeta njëri? A, kole? E shërë, më the dhe një ti që unë jam shëndoshur, unë pak kam se do vi vera po mbaj djetë, më the dhe ti që jam shëndoshur, unë do ta buk fare. Pak e më mirë të vush kur jenë tokë, se sa aty në majtë... Sa mendon për ta bërë? Kjo do bëhet nga Llogaraja. Nga Llogaraja? Nga Llogaraja. Ua! Llogaraja është 1000 metra. Ua. Dhe shkoj, më kanë thënë që do shkojmë të antenat. Të antenat? Qa thua, moj? Po, shumë më tha. I bi, antenat është shumë lartë, sepse është paralelisht me majnë e Qukës, është goxha lartë. Me detaje nuk e di, për nga antena do dalim në fluturim, normalisht besoj që do jetë edhe do mësojme pra ndaj jemi gjithë Dhe këj ku e bën të grupi ma. performancën në qëfar lartësie erës i vjen? Po,
Prandaj është rekord. Ata të shtëpisë vazhdojnë të hapin derën ty, e? Mami e ndjeu. Kur unë isha duke shku për sipër, më shkruajti ku po ikën, aje nisur për Tiranë, se unë i thashë kam shfaqje në Vlorë. Të kisha gocën ty që do të bësh ajo. Po Fiona, do ta bësh me Gjonin performancën? E keni ndarë, do jeni ju të dy çift bashkë? Po. Edhe tek kur vi dita për të rekordin Për çdo gjë do ta vazhdojmë, po patjetër nuk kemi pse nga ana profesionale të çdo gjë. Po them që mund bëni testet bashkë. Jo, nuk jeni mund të nisur bëjmë të gjithë testin ekip? bashkë dhe nuk do ndodhi. Kolektja, bëja të pyetjen që s'ta mban ty ta bësh. Me Që të vjen si Alketin tur. dhe me Gjonin. Bravo. Kështu që thjesht isha Të ruaj zoti, më Thjesht Fiona. nuk e ndren mes e kemi shumë qef. Ne kemi qef ta bëjmë edhe me motor, po do ta shohim se si do shkojnë. Si me motor, për një sekundë, tani se nuk përballem duke që me motor. Parashuta me motor. Parashuta me motor, po, parashuta me motor që Që të rinë në një lartësi dhe mos të vizë, mos të bjerë. vim direkt tu, pastaj nisemi në Tiranë, vim marrim me Kelin, Jo, nuk vjen. nga koka. Bëje kolegë, jam shumë kurioze. Atë pyetjen që i Ja, vjen. shi si urzova. E pe që unë grita direkt? Urzove. Po, unë grita direkt. Po, një rënje shumë e mirë, shumë e bukur. Domethënë, aty bëja atë pyetjen që të vjen turp ty me e bë, domethënë. E sekundë se po shofte për qafimi. Ç'kemi për Atë bëhem unë Gjon? Po të përqafon, nuk ka... Atë shoqin e Ukrajinës ku e ke, pyet kolegu. Polina ka iko, po do na vi prapë. Do vi. Do vi. Kur të vi prapë, ka ikë mirë Polina, që rinë tokë. Do të çojë studio tjetër televizive, dhe që mos kuptohet, do ndroj vend tu në kolegë. Polina më shkruajti dhe në fakt se është për të çuditur. Kam folur për pjesën e projektit dhe për çdo gjë me Polina dhe më ka motivuar shumë. Edhe kur i thashë shiko se e realizova projektin, më tha mua, bravo, tha ke bërë diçka që janë shumë të pakta vajzat në botë që e ka bërë dhe me zi për presi dhe shoh për bashkë. Nuk janë pakta, je vetëm ti motor. Jo, në botë. Në botë janë Shiko, kanë qenë disa 5-6 kolegë, vajza. nuk janë Nuk janë, po jo pra nuk do Ato jenë të më. Alba 2000 nuk janë më. Jo, largos do të luani vëndit, mos ja uroni. Jo, e kemi... Urohem për kundrazi, ne mundohemi që t'i Unë do ju shmangim. marrë fluturim me zorë. Mirë, dite që ti do hidhesh, do jem unë prezente me kamerën tonë, ta të komentojmë gjithën. Po, Do shkosh dhe ti? dhe do ishte shumë nice. Po mund të hedhim dhe Fabin. Fabi do Jo, nuk hidhem, po do të shoh ty, do bëj Hidhur Fabi, se qas ka gjetë këtë periudhë, shtëpia tu dojsh, tani tu dhe nga mali, nuk e di Fabi. Se, do ishte shumë mirë. Pse u çmendëm gjithë A për ke një herë fluturuar shumë? ti? Jo. Ua, po Fabin do ta marri me kamerë kështu në parashut. Do me thonë të bëjnë intervjise nga parashuta live. Operatori ynë, Jona, të rëzon parashutën. Në qofë se ti nuk i pi kokë radhë, Fabi i pi, kështu që në lera. Zemra të du shumë. Shumë suksese. Po të kam mu këtu në zemër të Bëj kam. qatë të duash, Fiona, Të kam shumë mëra. vetëm këto pa rip sigurie, këto Jo, harroj, pa ishin rip sigurie, mu mos majtë në studio. Unë edhe kur luaj shah, vendos ripin e sigurimit si në makinë, se nuk i Unë dihet. kur flej gjumë që mos bi nga krevati, jam me rip sigurie. Po shiko, edhe me rip vritesh. Kushta? Në që se do dështon. Më kupton, se ngella ty vare Vare që atë përqenë, po me rip nuk pa e vritesh të vënd. Kolegu kur bën spakatën e bën 90 gradë, jo që ka tek këtu. Përna, të falenderojmë shumë që çdo gjë që ti bën e ndan në mënyrë ekskluzive me programin tonë. Ju kam shumë gjanje, dua Turojmë shumë. suksese shumë edhe kujdesu për veten dhe pa çfarë. A do ma ndjellësh në gjë tjetër se na e bërë si kështu tani, si do dalin? Nuk i dalin, Jona, lërë. Po ju Ka dole, që rastësi me Do ty. dali shkëlqyshëm. Ha, me Do vërtet? dali shkëlqyshëm. Po sa sekonda do rivar nga dhëmbët? Ti do rishë mbi 30 sekonda e para dhe e dyta, kur të zbresësh tokë, aty do ndodhi fatkeqësia, sepse do të presi dhëndri, do martohesh. Do vi diku të Princi, po. propozoj me surprizë, do bëj një surprizë njëri, keni gati. Dhe do martohesh, pastaj do mbetesh me bardhë dhe nuk hypin dot atje. O, zote mamë, qarë historie, ua, film fare, po të pak në të martohem. Po, do martohesh që keme të. Suksese shumë, Fiona. Shumë faleminderit, ju dua shumë. Sukses. Paq zotin me vete kudo. Po e ke gruan, tha e kam atje në cep, tha po pastron Miri Manga. Është lartë.